këtë radh jo me vot, por ke deklarat të kryeministrit Rama që nuk e thot asnjë vend i bashkimit evropian, po them dhe Amerika, që 15 korrikun e cilëson grusht shteti nga gylenistët, ma dje te kolegja Erlës, Ilvatare, ka thënë ne i njohim si organizat terroriste dhe po i mbajmë në vëzhgim. A është kjo një ndarje me gjithë atë çka kemi dëgjuar nga Berlini, nga Roma, nga Parisi etjere, etjere? Po. Pra ne, për një qështje, për interes. Për një qështje, për jo aksi Shqipëris, në politika jashme e vetja. Për një qështje, Shqipëria mund mos jetë dakord me Bashkimin Evropian. U bën disa qështje. Unë do thoja, do ishte mirë, sepse ka i përpavarësi e mendimi. Dhe prandaj, këtu vi dhe këtë qështja tjetër. E ekstradimeve, për e ekstradimet. Unë, ndoshta unë gabova termin ekstradime, janë rëmbime atëherë. Pse? Sepse ke reagim nga ajo Komiteti i Drejtave të Njeriut të OKB-s, ke ulëritje nga shumë shoqata drejtave të njeriut, ke vrejtje nga Këshilli i Evropës. Pse? Shqipëria ka nënshkruar me Këshillin e Evropës traktat që mos dorzoj në shtete ku rrezikohet burgosja, ose aq më keq dënimi me vdekje, njerëz që kërkojnë azil politik në vendin e vet. Dhe kemi dy raste kur shteti shqiptar është sjell në mënyrë bashibozuke, nuk i ka pranuar qytetarëve që ka, e kanë kërkuar këtë gjë në Shqipëri, në përputhje me konventat që Shqipëria ka firmosur, pse? Sepse i ka kërkuar Erdogani publikisht dhe në mënyrë okulte më dorëzo gylenistët.